Përshëndetje, përshëndetje njerëz, do një marizoni. Edhe, që shë ba ditullin ka du me bo një challenge për iftarit dhe në sëfër sa ka prisone për më i mi pi. Qa që shtora dykun 9 në gjys? Jo, dykun për 9 në 20. Qëta që me statu dhe për sëfër kom ku sa ka prisone për pi, do më thonë sa... Qërë, që të në shamu 200 ml. Në gjerë me mililitra, jo me copë, se ka Dogel, ka dhe të madhe, edhe me mililitra është cak. Këtë sfit, në këtë challenge, e sfidoj, i Calvionin, edhe jo Adriatik. Ku, nuk deshta vetë filma siftare me pi se shumë, kur përha njërë diftar, por shumë full edhe së përdo nësa në gjithë, pos, a, më shtre. E pra da deshta e pak më pushu që me mujtë me pi tamën. Adriatiki është në gjithë mushëm, Adriatiki do më thonë e di që e ka të njëjtin sens edhe ai mushët full. E për ty Alvion, që më konë loja ferë, se ti më nëshme hungrin 4 mbrëmje dhe për i kohë si fëtarit në që më konë për qefë me pi. Ti kështu ashtu i e ka gjatë konkurenti fort, folim drejt, se nuk jena ka folim për shpitsi, po për shumicë, Alvion e për shumicë është të mjë, se është i hodhë. Për që ta, bën ofer, nuk më në shtimë ma vërtetu, se s'po du më shtimë ma vërtetu mi hja shfellit, për nëse do përnej me më konfer, atëherë prite vaktin e iftarit edhe ha tamën në vakt iftarit, buk, që më konë fern, që ose për më kupton se ideja e videos është për iftarit dhe për së fyrë. E për që ata, nëse do më bo fer, se ti nuk je heligjan se tiki, se tiki është shumë heligjan edhe pse edhe të përbën hile. Tu na zdi, që shme thuj këtu po? Me këmë bol, man dhe, atë të te këtë sopa, man dhe. Ta ja bërë ishte e qëtë, jo, jo, bë qërë, qërë, qërë. Qysh janë dhe, Allah i lajëzën, a e vrejnë të në vetë nëse vitë qesin të shka tjetër shtë. Ja, nuk e vrejnë, se e vrejnë të që dalimin të që shpohë, man. Pa disi me pi për 7-9 më vend shut. Të që nuk ka legjit ma ndënime. Edhe që njerës për juve e lasht atë pjesën të thonë Albionit të dashtë me bujtë. Qa marë burë? Qa po qa? Qa du me pëse me pi shta ku s'kam në vojë? Se dënemi në kibu një vojë! Ha? Luja fillën. Ju dhe ju sfidoj edhe du më ma fitu këtë challenge. Inshallah ma fitani. Se ti ke i herë vitin e kaluar na ka sfidu me Pepsi. E pi Pepsi prej iftarit deri së fyrë, do të thonë. Ki ko me pi Pepsi deri ko deri së fyrë. Ka ko, po edhe nuk ka ko, njëtën ko. Me Pepsi, unë e mujtë atikin, edhe Albioni, shumë se Albioni ma ka shumë i nati, se në këtë video njerëz, qëta që përri të rëgaj, në këtë video, edhe në video tjera, edhe video dhe Adriatikit edhe Albioni, kena me gjujtë shumë kunqa, shumë disa, shumë mungutës. Kur gjo personale, nuk është mësë mënoni që e kena për një me një tjetën, se na duhem, e na shokë shumë të ngusht, një me zveti, edhe thjesht është pjesë e arktimit. Mos mendoni që e kam prënë me unë kur i them aty me dyve, edhe mos mendoni ata kur gjujt me njëri tjetrin nuk e kena prënë me. Thjesht është pjesë e arktimit që më jua këtu juve. Edhe pse Albioni nuk i kupton, Albioni ta bëri vjen në atë. Ma, nuk boj man vesh vetë të kesh ti hu. Okej, s'ka me marrë kur gjo seriosisht. Kur gjo seriosisht, okej? Unë që të i kam do kapriconi, i kam dosës për du të ashtë në me kalzusa, kam shijet në ndryshme, edhe malësit në ndryshme. Po shumë është probleme se krejt jo në zeta, do më thonë, asë të një nuk u konë frigorifer, kështu që një dy copa për imaj që të qëtash që të zeta mi pi, edhe tjarë bështin friz që më fëtë ofë më konë pak matë sheshme. Edhe, du më startu në dërko, gjysa e videos ka më konë dedikim për Adriatikin, gjysa e videos ka më konë dedikim për Albionin. Për që ata, mas parte, për qëllë, startojnë me kaprizonet e para.
Nashta peshenje që jam pak si në lokacion tjetër, jo, dhoma e gjërimeve është. Po, e kemi ble me kenën dhomen e re, po nuk po du mjo të regu krejt, ju e shenje tash ka pak gjatë video, po nuk du mjo të regu krejt, se du bashkë me kenën e o të regu dhe nuk ka përfundu halo. Kena me ble halo sene, kena me ndresh halo, e o tënë që mëna me bo një room tour, mjo të regu dhomen se që që kemi bo. Tash nuk po di me cilën mja njësë. A mi janë njësë me atë plakin e YouTube-ës që është shumë parameje me veç një vjetë jomë që je parameje me gjërime, me video, me sene YouTube-ës kërë ja kom njësë video në parë për YouTube-ës kjo do me thonë që e kumë bo atëherë o konë me 16/7/2016 So, yeah, bëj ka herë Dhe që e kumë lonë për masë kështu apë din do me thonë shtash dhja i ka bala 20.000 Am janë njëzë me atë kaqorelin e likësht që është që ja ka kalu me Salvionit ati plakit po kjo kaqoreli që është imitu si jemi do më thonë ajë pa mu nuk ka jetë ajë pa mu e fshelë YouTube-ën se unë jam energjia tina ajë nuk mu me pa mu Mirë për e nëzajtë. Dysi me lirita shkunë. Edhe pjanisim me kaqorelin në likësht. Ku? Ku mi janisim për këtë insan? Për këtë krijes ku mi janisim? Tiki për një me odjali mirë, po Tiki është youtuber i lodhët. Do më thonë, Tiki pika pa është imitimi jem. Do më thonë, imitimi jem falsë. Do më thonë, unë jem një mërdiginali, edhe Tiki është ajë që në AliExpress më nëshme përdojësit. Do më thonë, dhe më përdojësit më bjena Adriatikje. Pse? Mas pa ti, këtë qa për ju në bërë në dhaj. Këtë, së po besan. Me ty ju më të folë a rizën. Me ty po foli. Me ty ju më të folë a drejtik. Me ty, që pëse shambull, që për ja marë konkret video në ku? E ka bosione. Në më dhonë në gjatë video se këmë përmen, kërë këmë përmen, a drejtikin, u dojnë një, fotografi e cime, sëse i dele, sëse dishka, të më thonë kështë është atretike, atretike ka po njëtë. Ku tiki? Jo adretik. A svetu adretik. Të më thonë, më ka svetu tiki, mu. Qalen që Arizoni, Arizon rë, ti, Arizon, me ty po foli. Unë e kom bu... Qe që kom bu? Ja njësë atë tiki... Ja në ma shumë i me pi, po që ka që ka mundësi, një jëmë qënë gjasht, ja njësë kom mu qënë gjasht, ja një jëmë kleshar, ja... Kësi forëv të plakav! Qe që ka po tiki? Ty s'munësh, ty të epi, ty je i do... A dhe unë të hepi, a dhe unë bla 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 bla, a dhe unë jam këtosh, unë jam bëda, unë jam ljopë, a dhe unë si sëne. Qërë që këmë bëne? O, një. Qërë që ka bëti kje? Më thonë, në këtë videon, ka po që ka këmë bojë në videon të eme. Dë më thonë, në zdi me qëfar trumë një ka i ka pënu, po, dë më thonë, që ka këmë bojë në ka bojë dhaj. Edhe apet nuk e prenen, apet nuk e prenen. Edhe, sa për informim tike, se tike videon e kalume, dë më thonë, vetë në sfidën, edhe vetë, une nuk mëj i tha shumë se
nuk kam kohë, s'kam kohë të njëjtën kohë, apo dën, kam shumë sa ban, 6 në mëngjes. E kam menjëherë për syfyr, e kam qeuar 5 herët, 6 sa ban, edhe nuk më shumë, e ju e keni kohën e lirë, ju mundi edhe për syfyr, kët më bën nuk më se kam pak më ngjë. Dieni që nuk është që çka sa më me pi, abden, se më me pi më shumë, po e kam që shumë, abden. Jëmë që në gjohë sabat, alo së këmë flesë, këmë përshu dhe tash, edhe një kështë që këmë në e derin së fërë, pas së fërë, së fërë. Se këmë që herët, abden, apet në gjohë, që bjëmë si pak ma shkurt me bo. Po, qatë sa orë qashtë, ju keni kohën, për të orë dhe në së fërë me bo, qalajnë. Njëtë edhe unë, në gjohë sabat jëmë që, në konë punë, dhe për së fërë këmë në e, ti, edhe ai plaki, jeni pushim, jeni pa pun. Edhe prap bëj video ma shumë zile. Shkuna 200 ml. Pa pauzojnë pak dhe i sot të mftofen kaprizone tjera, edhe vazhdojnë të nëshim me video me kaprizone, edhe muhabetin për tikin. Shqeni. Uj, këthim, vështë ta për video mungë. Një të ongë është të dhe i qëpës. Edhe përvazhojnë a me kapërsonin e dytë. Ku kjo pak ma e madhe. Post. Të fëtofta okullë. Qipsin një nga e hapra e syje me hongë e gjelë. Që me marë etja ma shumë. Që me mujtë me pija ma shumë. Por nuk e di këto pëse e ka dovanë vitin ku ka qoreli. Në petë vegetina ka me vjetë dhe ka me busionë. Me ongë që ka gjekët, që me marrë e tja ma shumë. Pra më në tiki kërë që, e ka bo vegetin këndër meje, vjetë. Jo që jep këzërë, falë kë pali dhe. Kume të mullë, më do keqë që to, aderë, keqë to këmi pi, këmi hongë, këmi pi. Pse, që këmë ta e, jo të qka, po në vetë këmë këmë vitën të mërë që këmë ta e. Aderë, unë jam i forë për me të thuj, jo mi bo për me thuj. Edhe në fund, upi. O, më shetë për më shkobë, më ka dole me. Ja, si më ka muj mu, janës. Po dhe krejt komentet, të më thonë, shikus të tina, që e kanë subscribe, që e këqyren, e në video tina e shojnë se mu nuk bën me mbucë. Vështë në shka po ju e dini. Se do më thonë, ju e dini që 99% të video, unë jam në video të Adriatikët. Do më thonë, kur unë jam në video të Adriatikët, video është perfekt, do më thonë. Ah, u kujo është kja? 330 ml. Fun alarm. Unë me, aja kënë në mena Adriatikët se Adriatikë i bën videot. Së një tërzit në gjithë që shduhet me qitë hien e në ftyrët vetë. Po pëllojnë pak kërë hatikin. Oh, pëllojnë pak kërë hatikin. Po këtën atë pak taj plak i trashë. E plaki që nuk din gjo tjetër pës me jep përmëtime edhe mës me mojnë ose mës ta thoi ma gjëbët me jep përmëtime me rrejt edhe ju mës me vrejt e për që ata ju duhet me hi në fotot profilit në fotot Instagramit më rrëmëtën ose vini shatë që t'ko me i komentu ton Albion Ranci në YouTube, në TikTok në ojnë Snapchat, në ojnë Facebook, në grupë, në grupë Facebookit që e ka që bën ato njëhe njoft, që thot që si bën njëhe njoft, po që thot, ka përshkru një bën një disa për mu, në dhëmë këndër tina.
Vidin e mërënd, bashka për Facebook të e bo, u qërdit ke pëse njerëzit pithojnë që Albion e thët deli video e sa në menë në kërzvi. Pasha Zotën manë, pasha një zëtë edhe Ramazana, gjdo dit, jo gjdo dit, po një hem dy dit, ka me dalë ka i video. Kur thot Albioni, prej sot ka me qitë video gjdo dit, qa keni bë me qitë sanë, o po ju bëj ben zot. Jo, në nashta jo është dhe dit, po shdo dy dit kom me qitë video. Edhe Ramazan është. Që ja vdit të dole si video. Ka po plan, gjësysh me jep, fund, ku qo të patë. Fund shkon në pump. Pina i sti. Edhe nuk e di, po Albioni mdo këtë ka probleme me perspektivë. Jo që di shka, po e keni në menen, Albioni do më thonë, kur ullet me boj video në 24 orë, që se që e ka bo ato me Pepsi bre, për iftar dhe nëse vë, për pas kur të është në mund, do më thonë, me Kingin, që i ka vendur, për po kur të është dhe jetën në shpe, e që të ka mirën në vend, edhe kajtë video në veqat të është. Qa është bëtë bajat? E ka bo vigjën 12 të shime për 12 të orë, që ato që ja ku më kaluën e vëllën. Edhe, aty, do më thonë, krejt vigjën, në rrështë një vend. Ne ti krejtë, mirë se vini me në video tjetër me It's Albionin, pa u po ma shumë. Ma bo në kiflet hamburgerit se pritova ashtu në pet, në nuk e kom donerin hishtë ma kom. Boom! O kryo dhe bureki, smikona pomfritar, se do mësë në për fast fooda. Shkojna me misht pulles. Persi, po, nuk ku marrë qatë shumë. Me gjeti një me i hongër, amo dëna me i hongër. Kërta kryo dhe... Dhe njëtë. Albion, ecë, ose këshime, ta shë që i kinjetë që pa të thonë që do me bo video një avore që ajo s'del kur. Në Sara, krejt video të bënin një ven. Mas një të ullin qole e bëni. Ta shumë një di që Albionin kapet. Sa denimi në man ke pas me bo edhe nuk e ke bo. E di, e di Albion. Mos u lëdhe që. Shkullo 200 ml. Okej, okay, që gjërem? Kur zi shumë dhe të bjerë me gjërë me kamja për para. Që gjërën përbëj me kamja për para. Vë që është të ponë që me po me ishtë. Si jo është diçka. Ka për sënë e kishe granat apëfëll. Të më thonë, qëshi ose vishnje. Edhe... Ja. Okull, pilo pa kërhat, po koncentrona pak e në challenge. Së du më japë fërë zërë, po përpët sa për do pili më i pi. Sa so i ka qorejli me pas pak ma zërë. A e apet së mund më agallu, po a vëdin. Shumë eftaft. Kërë e menën, më kollaj me i pikë tuë, se sa Pepsi pi energji kështë e këna buë. Shkaj edhe kjo, 330 ml. Në dhajët i kanë 330 ml, në dvokët i kanë 200. Që kjo, Mystic Dragon. Zjolla, e shka shkja. Edhe të ha një Leon White. Këqyrim një Dime Labs.
shku në 200 edhe du mjë shku aty me dëve mjë thonë që me borekt vidjen du më thonë du mjë apo ftyrët du më ta apo ftyren edhe normal du mjë bodo në rekt ata. Për të parë, sonde, kemi youtuberin Matri Adriatic Jo. Jo njerëz, ta vonë. Sot, këna me folë për tema të ndryshme. Tema, do me thonë, sot me një fjallë këna... Ai momenti kur mësafiri ytë edhe shok ytë nuk e dinë mirë qësh e ko emrin e kanalit edhe qëtë në pozitë keqë. Me folë për tema të ndryshme. Se punëtuar në jëmë kohën bashkë, në drejme, shumë a të bom në voza e kështot, po të më punu, të kom janë se më, si më tonë, më kom ma shushni, shumë a... Ta shkë ka shërreti, ja zëtën me fol ja menon që është reper, ja mënohet dyjat për i her, ja nuk e di që është puna tina. E njoftova Arizonin, janë i se me bo video, me dalë video tina, me kohën me ta. Ash, ma si jam me ta, këm bo vidi atë dhe më kanë gjohët, ash hajt të apërvejohen me teme, atë ndër që te me idejat mija, me vizionet e mija, në ma se bëjdo me Arizonin apet. Së po diko më fokusu që shumë më atera. Pika e por nuk e di që Shalbioni më nëhet me bo një farloj podcast, një farloj emisioni, një farloj serios. Edo së është gjendje më nejt pa pi cigare. Ata që këtët, e që ka ka lidhja, u dhëmë, që që se këmë pokur në emision me cigare, edhe Adriatic i tha, që që e ku njës videos, a mu në bëja petë me Arizonin video, a dhe këshu në bëj video, po në apetë edhe me Arizonin bëj, po ti pa Arizonin zë mund në shë. Shko ma mirë me dojë, si me thonë, jashtë, me thonë se, shto shumë pak, një të bera shqiptarë që bojnë jashtë, atë shumica jonë mrena, challenge, pranka, po në marrë ka pranka jashtë, atë jenë si më tonë. Ajo që të fari, të kuptu farë popullë jenë? Po, po, sa mirë është të, si më tonë, me... Po nese, kjo e venë i vogël, e është e kuptushme, po apet. Mirë me pru, dhe që është delë. E pse ti kajtë video ti ki mrena? Mrena, si më tonë. Po, në mbjetët të mbjetët. Ta që shumica thojnë, ati jashtë ndryshë, ati e ka shumë veta, sa milion banor, o kështot sa një në kushre, kështot aty të apojnë njete, po s'ka lidhje, a vdhenë, o këta në njësë kuptushëm. Po. Që do një me bojë, të tragojnë fond, ke për video. A me ndonë që e ka shkoj një? Po, mërë, po, po, njësë kuptushëm jë na, që ta pi bënë edhe të kejt jashtë, kejt vidjet, a vdhenë, që ta kejt iki jashtë, që ta nuk bon në dhe ty se ka që do bëja tje. Okej njës, ka prisat, a i s'ti përshkaj. Dytë që një qëtë. Qa ke që kjo me? A i s'ti ke, që kjo i s'ti ja. Unë nuk e di këta dy kjo plakje dhe a i ka qëllelje që ka dojnë me bukën dërmeje. Kur unë, kur du, që edhe 200 mg qëtë, kur unë, kur du, unë i kom thonë ti këtë, qatë karjerë që ta ku mjep, qatë ta edhe ta majë. E Albioni, nuk ma ka e karjerën, ta dim ku jem, se kështu, Albioni që më ka një mund e fillimet e mija, me editu video që më ka mësu këtë këto, edhe në fundu në jom apet me i furt, ta vëdhen. Edhe unë ta që Albioni të me i amarë karjerën. Prost. Edhe u kohën koha kur Albioni e ka kaldu Safari ka bo për të në do më tonë pi që e ka qe YouTube në Safari ka bo për YouTube e kom jau që që të përpara Safari i kom fitu prej si a kom njës YouTube-es.
e kalcu. Unë e qa që kom fitu me 2 video. A di qa o puna? Unë si kum bo shumicën e video të monetize, së mu nuk manin me fitu pare pe YouTube-es. Për që të arsye, do me thonë, nuk kom qa shumë pare. Tash Albioni, unë e man nuk du me fitu pare, unë nuk kom dash, unë e me pa dash, unë e kësha bo, pa man unë nuk kom da, po kuptën man. Se nuk i kom monetize, shumicën e video. Ka prison. Ka prison mango marakuja. Mango makona ekstrem shumë. Pijet. Edhe që kjo ka 330 ml, që vi bjen që kjo goti ka 660 ml të dzemte. Qarë pa kap gjumë, valla. Shku në qo 660 ml. Se për jajpi pak edhe kaqorelit mundësin me më kalu, të ta shion pak. Edhe unë e presë që ti kje me më sfidu mu një qka. Qa të ka qef aj? Kaqoreli jam i bukur, i vogli. Ja i plaki, ati s'pi thomë sen se aj... Ishala me e këthen që ta, se aj tashti vlenë. Vlen që une ato edhe kurgjo nuk i kom bua, s'ka që rrelit as plakit. Kjo nuk është kurgjo. Po du me po ata që ka bojnë kunder meje, edhe tonë që une e di që ka bojnë kështu. Ta man, këto kërën rrë gjitha muha betë edhe të regjime për ju. Dhe fakte, në fakt. Për që ata këshyre e pi qëta dhe ma bojnë edhe qëta, edhe me qëta e përfundoj edhe me 330 ml qëtu i kini komplet, sajen. Ok, po shkaj edhe me një tjetër, se të shku pas qyre ndo me. Edhe... Mos me nënë që më ty pikajt për i herë se... Po gjuna në kërvet për mas, po një telefon... Edhe po këthejna, po pi, të shtopja, bëj me kruga, me kruga, me kruga. Shkoj, dhe multivitamine. Oh, shihemi. Ok, një zërë dhe poshtë, njëm ka du me po njetë edhe mi a futë shumë. Edhe pësa ura është dykon 2, e të shka. Po, e kryva, mo së du me pi, i rajë për mundësin aty në dhe 2 plakit edhe kaqorelit me ma kalu. Isha dhe kjo video ju ka përqy. Do më thonë një kalëzove në fillën videos që nuk është kurqo serioze, kejtë është hajgare, përndryshe që i ka kemi dhe esodit, nëse i nkërë nga, bënë like, në subscribe, bënë pjesë, dream team, bënë pjesë, ekipit, andrave, falim dhe që shumë që e që është të video, që i me e tjera.